Vetëm një fitore në dy faza për skuadrën e Tiranës, por sot sigurisht kërkon vetëm suksesin. Rruga e vetme që ka skuadra Bardhë Blu për të synuar mbijetesën. Ju përshëndes miqtë të Supersport, ju uroj mirëseardhjen në këtë duel të javës së parafundit të kampionatit në Selma Sërmasi. Luhet Tirana luftëtari. Doka tenton të krosim, nuk arrin atë. Kongolezi kërkon finte, çmand ndeshtarin. Mojse me këtë gjuajtje, Ruçi. Jesh mundsinë e goli. Ka një flekë në gol të Brahimaj, Gudi Dëlimi. Ka foli verë për Gudi Brahimaj, ndërkohë që pretendon për një penalti lojtarët e Tiranës. Taku tek topi, tenton të gjuajtje direkt në punë, por shumë e gabuar. Mojse rikëmbëron pasën pa faull, ka hapësirën godet portën. Ja shkuadrati tentativa e Mojse Kunku. O Gjallari me këtë tentativë direkte në port. Qëmë të krosim të sulmuesit. Bregu në qëndër Cake. Pre dalin e Ilion Likës. Klisman Cake. Në vështirësi. Bardhë Blut. Do t'i Gilman Lika në vënd të Mojse Ede për merë Vejl. Edhe njerë Ede merë topi në kanë në dja. Taku del mirë Tirana. Taku. Pasimi për merë Vejl dhe kapë sirën kjo gjuajtje. Merë Vejl do kytë. Nuk arrin të gjej kuadratin e portës. Taku të ndonë të pasim për Merë Vejl. Vjetë në zotëri Merë Vejl. Merë Vejl pasimi për Ede. Në kërë në djathë është në zonë. Ede kërkon të këtë lirë. Të ndonë të krosim. Dhe largore e Gjinaldo. Godin nga këndi. Barazohet numri tyre në 3-3. Mështet Kërçiku. Për të është pasimi Sak. Dyrian Kërçiku me të majtë. Të ndonë të krosim. Top që devijohet. Largon Beqiri, Cake, kap sirën, gjuajtja e ti, jashtë kuadratit. Cake, për para Pedro Bengui, Reuben Akua, Merë Vejl. Êshtë më i gjallë Tirana, Gilman Lika kërkohet të dueli shpejtësis me Bojom, në zonë, Gilman Lika pasimi për Ede! 1-0, i Feani Ede, një asist i dhën nga Gilman Lika, minuta 25. Minuta 25, goli i gjashtë sezonal për i Feani Ede. Ede, që ndo për Gilman Lika, afto e taku, dhe një Gilman Lika, duhet shpecije me Bojom. Gilman Lika ka ndryshuar, të dalisht lojën e Tiranës, me aktivizimin e ti, Shmang, Bojom, i në zonë, me këtë pasim, taku, Lucia, Ruçi, shpëton portën nga goli dytë, shkëllëzën Ruçi, nuk ka më ko, Tirana e mbyllë, në mënyrë spektakolare këtë pjesë të parë, Ruçi, Liçaj, Bojom, nërko këture, Gjinaldo, shfaqet rezikshëm mes dy qëndër mbrojtëve. Vjen kjo ndërhyrje, gjithçka është e rregull, Gilman Lika ka hapësirën, Gilman Lika kjo goditje Ruçi. Shpëton skuadrën nga hapësimi i golit të dytë. Sërish shkëlzen Ruçi. Që për nga mënyra se si janë vendosur duken të Gilman Lika, por dhe Merë Vejl ai që tenton biport. Biport tentativa në qendër Daja. Ka shesime në mutë të manën, së rotë të lohe, Daja me këtë pasim bërë dhe, pozitë është i regullë dhe dhe, vjenë rrëja Bojom, jo në aksioni me takun, kjetë grosimi dhe vjuar, godin e këndi. Fëtonë Gilman Likën edhe njërë pasimi për takun, në zonë, taku gjuajtja, nuk arinë si se. Roca me këtë grosim për Zogajnë, kjo gjuajtje, Ilion Lika, kontrolonë. Liçaj, rëgëveron, Merë Vejl, Lucia për të rezikuar, të kundër një, Merë Vejl, u dhejsh vetë, Merë Vejl, kjo gjuajtje, 2-0, shlirohen Bardhë Blut, Merë Vejl, do kytë, a i që realizon, golin e 5 sezonal, një gabim, do shta i Lady Liçaj, luet minuta 90, në 25 dhe 90-ën, golat e dhe dhe Merë Vejl. Si se eftohet taku, taku, kjo gjuajtje. Sërish Ruçi. Dhe vjen këtu sinjalizimi i Kridens Metës. Mbyll këtë sfid Tirana që triumfon 2-0 me golat e dhe dhe Merë Vejl. 25-35 minutat.